150 studentë të Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës kanë mbyllur ciklin e dytë të studimeve universitare duke u diplomuar me titullin Master i Shkencave si dhe Master Profesional. Ky titull jo vetëm të jep akses në tregun e punës, por një herëzi të jep edhe statusin shoqërore profesional, pasi është kurorëzimi i njohurive të thelluara në praktikë dhe teori të ndërthurura edhe me trajnime për kërkime shkencore. Në fjalën e tij, rektori Mitat Mema nënvizoi rëndësinë dhe përmasën që dita ditës Universiteti i Durrësit po merr në botën akademike shqiptare, duke theksuar edhe rëndësinë e diplomimit të studentëve në këtë ceremoni. Natyrisht është një arritje shumë e madhe për Fakultetin e Shkencave Politiko-Juridike, por ashtu dhe për Universitetin Aleksandër Mojsiu. Por mbi të gjitha është një arritje shumë e madhe për ju personalisht, të nderuar student të lauruar, është një arritje shumë e madhe dhe jam i bindur që me përgatitjet teorike dhe praktike që keni marë në të dy format e studimit, master profesional dhe master shkencor, dhe me kontributin që ju jepni, sepse mbi 90% e juaja në informacionin ton janë të punësuar, me kontributin që ju jepni kudo ku punoni, ndihet vula, ndihet dora, ndihet kontributi i Universiteti Aleksandër Mojsiu në përgjësi dhe në mënyrë të veçantë i Fakultetit Shkencave Politiko-Juridike dhe i dy departamenteve. Në takimin festiv nga të pranishmit u nënvizua fakti se Universiteti Aleksandër Mojsiu i Durrësit tashmë një markë e njohur arsimit shqiptar dhe kjo ceremoni është dëshmi e qartë e këtij zhvillimi. Programet e studimit të ciklit të dytë Master i Shkencave dhe Master Profesional i pajisin të diplomuarit me njohuri të thelluara dhe me trajnimin për kërkimin shkencor në një fushë brenda specialitetit.